Juve. Shëndetje për Juve, gjithashtu sa sot. Po, po, rezerva. Po, vjen gjë nuk tre. Shëndetje për gjithë artistët sot. Gjithmonë. Respekti më të madh për shëndetin e gjithë bitë gjithë. Po, çfarë të shkruaj? I doli le këngë shqiptare. Valla, nuk ka problem. Përshëndes aktorin dhe këngëtarin e njohur me ne sa të Rim Kliçkin. Këngëtarin e gjitha vite. Kërësisë gjysën mshetën në kongë. Përshëndes vëzit gashin në krye me Aziz Gashin, malë. Respekti malë i fatin. Pa Aziz Gashin s'ka vëzit gashin. Gjithmonë pasin e sot. E vërtet. Përshëndes afrimin, majstri virinë e zotin Dimije. Përndet. Dhe veçan ti, sonë të simi Safia dhe Niko Qiri kësa i mërëmi, përshëndes dhe kolegu në tim, Gjadi Gorshi, respektin më të malë. Êshtë e respektu. Përndet, përndet. Respektin më i malë për sonë të të tjetë një Niko Qiri i mërëmi që në ka orë në Gazvisa. Êshtë i malë i Gazvonëra. Një arsye që i kam zirë lëtët edhe fjallet nga zemre, se Gazmendi jeton në mërkim, jeton atje në një mjegull. Ku qohët në mëngjes e shet dilin, nuk është taj dili i vendimit tina. Ti mund të bëhesh milioner, por asë njëherë s'ka dil që të zërë që janë të vendimit tina. Disa me këngë tua, sinqerisht të tamë nga shpijeti, me zërin tamë me lënë të lipë, unë të rejë shumë suksese, patë i lëmë të rejë në jetë, me të një të të dashur që i gjithë mund të jesh një familje shëmbullore të tamën të tipike shqiptare. Qëfshë në rëmë, në emën të rëmit, në gjinës, gjatijës, gojët lëmë, zëtë fatin, në gojët lëmë, Fandet shumë. Je, mund të them në gjurë Shqipe, je nishi. Mirë papë. Faleminderit shumë. Mirë papë që. Jam, une këngëtar nuk jam, mas artist nuk jam, veç jam shumë djali i mirë. Lufta ka qenë, e diru në vetë, e din ti ato e din ti vetë. Kur ti ke ardhur, e din ti që shë e ardhur vetë. Po për Zotin. Kanë qenë aty 500 vjetë, a 700 vjetë. Bilem kemi thonë më s'kjo arme më të s'ka. A o konë që s'ka? Qashtë, se jem punë në parru. Edhe më thanë, jo, që ka bërë që të dhe? Shë unë e di ku shofa dilë në Luga Gjil, edhe të kumë marë, të kumë prezentu aty në skjen edhe të tjek i botonë. Po, për kokë. A o konë që s'ka? Kur njëtë. A? Kur njëtë, si thamë asaj... Nëse po rrejnë, ja, ja. Kur ju asë duke thamë që ka është po? Respekt për ty, unë e du shumë. Ta këthesha në zime familjarë. Po gjenjerë, po gjenjerë. Gjoja ljumët. Gjithmon ju pofësha kështu bashkë në zime. Po knashe bre. Po ti shkoni shkome në posën në Bernardo Kastë. Jarë në qënë, edhe kolegu në tonë. Të mollin gjëri gashi. Zamre pënjohë gjithve. A përsonë të po mjetë në zimara. Ti shkome që në shkome në posën në të qënë. Besë prezentuar kush jemi tretë. Orë ndërë respekt, gash, trujtë zotë me kaki për zama. Falem ndërë shumë, edhe juve, goja u ljumë, të sholla gjithë volë për të mirë batë. Gashë, respekt, zomi, e shëndetje, respekt. Shëndetje ati. Edhe në posë bo mirë shka kem pi, se... Edhe në bo mirë shka kërë në pi. A peta? Po, po. Nesër, po. Nesër. Nesër, po. A, nesër të? Po, po. A, po, dhe gashë. Nesër të prisht tyve. Kush, ka dhe mu, kush dhe mu? Unë e maj vërë. Unë e... Respekti... Kjo galtim, bërë kaloj shpesu. Gashë. Respekti...